aje banori gjenetit. Une, po të më tash aje asije. Të ndërru dhe zërë, Allahu Gjellewala në Kuran ka përmen se gjeneti është në shqitje. Aje, aje që e blenë. Po, me këtë shprejhje, në shqitje. Aje, aje që e blenë gjenetit, për me konë banori ti. Allahu thotë në Kuran, inna Allah e shtara min el mu'minina enfusahum wa emualahum bi enne lehumul gjenne. Allahu ka bler nga besimtarët. Qëfa shkëmbimi e bënë këtë shkëmbimi? Ata Allahut jetën dhe pasunin e aja ty në gjenetin. Ka ardhë me shprejnë i shtara, blerje, shqiblerje. Andaj gjenetje është në shqitje. Qysh këna mundësi me e ble gjenetin? Po ne dorë me e ble. Qysh ble gjenetin? Qysh ble gjenetit të ndërruzërë? Duhesh me e ble me kom banorit ti. Qysh kanë dikone Allah që s'ki hisë? Qysh mund me ime një shpi e se ke ble? S'munësh, asë i ke peku që ranë, s'munësh. Asë që shtot në nahirat. Duhesh me e ble. E qysh blehet? Është një blerje interesante. Dallon nga gjitha blerjet e tokës ato. Pse? E para, do të thonë, duhet krejt me i pagu tani me marmallin. Nuk ka sikur se këtu, apo mundesh për shembull me blerje kiste. Në dunje asnjë euro se paguën e markirën. Tani paguën kapa. Qashtë merr telefonin, qashtë merr shpinë, diçka gjysën, çfarë gjysën mos 2 vjetë. Te Allahu s'ka me ta dhon e paguaj më së rinj. S'ka kështu. Apo, pagjesa bëhet për para. Qka po jep, për që kash. Prandaj, krejt që e ki njet me pagu me gjenet, apo, jepe para se me shku atje. Kur shkojsh atje, s'ka pagjes mu. E kuptove? Do të krejt që ka ta mërmene se duhet me mledh, për me mledh, që tu e ki mundësin, në tregun e dunjas. Gjeneti të ndërru dhe zër, blet edhe me gatishmëri për të pagu çmimin e tij. Apo e para ishte mënyra e pagesës është krejt një herë i paguën tani e merr. Kjo mënyra e pagesës. Apo e dyta gjeneti blet nëse je i gatshëm me e pagu çmimin. Sa do koftaj? Sa do koftaj? E ku e dim se gjeneti ka qmim? Nuk e ka qmimin real, po Zotë Gjellora e ka ofru, apo me mutna me e bli, nuk është këtë qmimi tina. Në një adit që kemi cikë dësara, e që përna duhet një pjesë e këtë aditi, që e transmiton hakimin e mësëdrekun e ti. Dhe zingjiri i këti hadithi të këshumë djetarë është i besushëm, që e bën hadithin të pranushëm. Flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për dy njerëz të cilët kanë dalë para Zotit ditën e gjykimit për të japur llogari. Dhe dyt janë në formë të gjunjëzimit, dy gojë kanë rënë. Njëri halli i tij është me marr hakun që e ka marr ky tjetri. I ka bërë zullum. Ka shkel. Tash ky kërkon nga Allahu dy gojë që me marr hakun e këtina. E halli i këtij dytit është qysh me mujt me bindë të mas me lip të ka lau këtë, nga se po më vjen keqë që të këmë bëdhe halat këmë kërku. Mi po kjo s'ka dashtë. E Allah thot, la dhull me ljohëm. S'ka së të zullëm. Me konë me Allahun të falë, me konë me njerëzë ki me pagu, kush do kafsh? Kush do kafsh ki me pagu? Pra në pejgamberi sa sajmë, ashabu ka kërku halat para se më dojtë për dënjaja. Apo ka dhëmë, këtë do që për juve këmë ofendu, ose këmë rëndu, Allahu Gjellewala atë ja ka bërat ati shpërblim për me rujtë pejgamberin e tij. Kjo është një farë forme kërkim falje se haku i njerëzë nuk bjen kur kush do koftaj nuk bjen andaj ruhen nga haku i njerëzë veçanërisht të atyre që kanë me të vërtet hisët nëja njët në juve prind e pastaj të poshtë gjithë më radhë. Kujtë që ja ke pahare në dunje, rruj për haku t'i jepëtëm.
këta dy njerëz janë këtu, njëri këtë hall, njëri këtë hall. E Allahu xhallahu ala po don edhe këti robi mja plotë dëshirën, mja dhon hakun, po edhe këto me pështu mos më marti kurrgjë, se e din Allahu që ky po nihet keq. Edhe është një keq edhe për dynjas unë keq. Në moment thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu a shfaq të dyve një pjesë nga bukuritë e xhenetit, pallate marramense. Ky që po e kërkon hakun e tij, habitet nga bukuria e pallateve harron kërkesën. Harron për çka ul në dygujt para Zotit. Dhe thot ja Rabb, limen hadhihi al-qusur? O Zot, të kujt janë këto pallate? Kaq të bukur. Diçka të mëdha ai. Ai prat me kon doni pejgamberi, prat me qen doni njeri të madh devotshëm. E Allahu i thot pikërisht këtë që po thamun. Limen ata bi thaman? Janë të ati që e paguën. A ke pagu? E ki. A i thot, wa ma thamanu ha ya Rabb? A thu, qëfar të mimi ka? Kër të shabë përshamu një sanë të mirë, veç, jo e sërani me blionë, veç sa po bënë Allah ila, apo? A të veç intereson me ni, sa po bënë, kur reshtja? Edhe kjo, asë mena se shkën që kjo është për këto. Tha ya Rabb, sa orë që mimi kësaj? Tha në ta'fu wa li e khik. Që mimi i sërë është me ja falë Allahu të nëmë tëmë. Ja falë të Allahu të nëmë. A e pagun. Qësë e pagun. Ja falë me njëherë. Edhe Allahu i thotë kape vëllahu në tëmë edhe dëtë hini të gveni ku po e shihin jamë. Tëtë me pagu. Kere falë është e ronë. Nga kjesë qëshë mja bo halal. Falja. Nga se që mimi është i nëllë. Apo. E kësë më radhë gjithë shka që kërkot. Pagu e që mimi e diri në atë shkallë që Allahu ka thënë ma jep jetën edhe që ka të këmëllon nga pasunia mu ma jep të do gjenetën atë. A mund është për shambullë e ndërum një shambullë konkret, një kërë rëki, një kërë rëki i bënë 10.000 euro apo 5.000 euro 500 euro së më rëndësi i bënë 5.000 euro vjen dikush dhe dhëtë, apo ma shetë për 50.000 euro. Qa bënë ti si traktor, shumë jaftë e i shkallë? E shetë o lomë. 50.000 euro, e shetë me njëherëm. Mirë. Kër e shetë kjerën të një atina, i thush qërëve që kur të më vinë, mune vi grahja. Unë pëtë ashesë kjerën, për marë 50.000 euro, 10 fesh ma shumë, veç me po më vytë mu përshamë, më shku punë, më shku përshimë, mune vi e marë për. A ta blinë kush këtë kërë Allah të kështë të për? A ka, ti a kështë blinë kërë që shtë të për? Jo, Allah të. Edhe na i thëjmë Allah gjallë levana, ja rap, na po ta jepëm ty nefësin edhe jetën, po kur të më vynë mua në e marrë këherë apëtën. Kur të më kona mu kërën të amarë ty, në sështë të ti a jepëm, e po? E s'ka kështë të për. Ja rap, unë e ke qëmë ke jepë ti mu, unë t'i dho ty. Vesh kur të më vynë mu kërë, me epshin të, me ta prisht ty kërë, adin, du të me ta prisht të, e s'ka kështë. Kësi shqipdirja s'ka të. Apo, qmimi është jepë merë, apo dënë. Qika që të. I thushë Allah Gjallewala, e jo e tja është. Ti bënë që ka dush. Te une, njëtën time, në pasurin time, ti bënë që ka dush. E jo e tja është, me që qmim e bëj kabul. Edhe pse, edhe molli është i Allahot, së të vetaj. Po që, nga mirësia ti ka pranu, me bo pazar me ta me mollin e ti, për mall ti, ti me përsa këtu qmimin. Subhanallah. Qëfa mirësia, po? Diri sa shkon kja? Terin firdaus, snallet, apëtën, qmimi me hip, apëtën. Dhe që ti e pagun qmimin e kësa, apëtën. Andaj banur i gjenit, është ta që kësi trektije, apëtën? Që kjo e banur i gjenit? Aj që bën kësi trektije, kësi shqiblerje, është i gatshme e pagu qmimin, e e pëzot i gjenda gjiralu. Qmimi i gjenitit është, aja që ka thonë pejgamberi sasërë, wa hujibat il jannatu bil makarih ose wa huffat il jannatu bil makarih transmetime gjeneti e ka një rrethoj të pakëndshmëve do sene të pakëndshme aty e në dobeshme, aty e në të mira po për ty e në të pakëndshme qmimi i saj është me përjetu i dhëcin e të pakëndshmëve për me arrit këndshmën e përhershme e pagun këtë qmim nuk është e këndshme për njërin apo nuk është e këndshme kur trajnohet njëri e ka cilësim gjenetin ajo bëhet e këndshme po në fillim e pa këndshme është
mu quë dhe mu falë, me prish gjumin, në sabah, ftaft, me marë abdese, me dalë në gjami, shumë e pakëndshmërt, për nefësin, e pakëndshmërt, dikur djallë o nuk knaqë a hoqë, që atë ka të që shnaqë është i prapë, me konë për shambull me tonë, nda që falë e sabonin 5, nda që në 10, njëtë është, kur dushti, e di kur i këshumë falë në pas temën, ta ne kështë e kalzu, apo knaqësh në 5, më falë asë po knaqësh, e kuptove? Njëtë është, nda që në 5, nda që në 10, kur dusht, njëtë është, s'ko kur problemi, he që që ashtë një tru se va pashumë, s'ko njëtë është, si në 5, në 10, kur ishe falë ti? E di ime në kur ishe falë, andaj e ka bo Allah të këndshme, se realisht e pa këndshme është. Agjërimi e ka letu Allah u gjallëvala, që së është i këndshme Allah, e këndshme është omëlcina, edhe ushqimi mirë për njerin, ama së është i këndshme mësë me hongër. Jo, në u knaqëm të agjëru, jo ti, Allah u ta ka bo të këndshme. Në esenci, pa këndshme është, se me tonë Allah u gjallëvala, ndaq agjëra, ndaq më zinon këmë e të pagu. Aho? Dikë do të kësha në gjinu. Apo në gjinam pra kurse Ramazan? Që kja është atëm? Të mëronë, nuk është e këndshme. Braktis e këtë. Lërgohë për kësaj. Ashtë i fare pa këndshme. Duhet me përbi pak atë idhësim, si kurse i lachin, për shërim për hershëm. Që kjo qmime. E ka një idhësi. I bënkajmi e thëtë, një glënkë është, një përbi me veç. O kry. E ke pa kur dënë thëmime mashtru? Pi e veç. A i si të përbin që, u kry, do mi të regu që ata është i veç i kaqështë. Që i kaqështë veç, po shumë njështë, subhanallah, për gjennet, që në gjendë jasë pështimin e vetë me përbi jepëtën. E tani do mi thonë Allah Gjellewala, falë më zotë, e këthem dunja për e të bëjone të mira. Që ka bënë të jepëtën? Që s'ke dorë një pështim tonë me përbi, se jithë ka orë për gjennet, e po thush bëj pastaj. Bësh banuri gjenetit nëse përbin. Apo, edhe pse është edh, për shkak të asaj që vije më, që kjo çmimi i xhenetit të vëllaznive. Gjithashtu të ndërozë bësh banori i xhenetit. Nëse e blen xhenetin. E blen xhenetin me këto apo çiceka. Me këtë mënyrë të pagesës e me këtë çmim, këtë gatishmëri, me këtë përbimje dhe e blen xhenetin. Në qoftë se ti ke vlerë për vetën tona pëtër. Të ndërëzër, një njëri i cili lejon me poshnu vetë vetën për një epsh, kjep me kalëzu se aj të vetë vetëja ti njëre s'ka vlerë pëtër. S'ka vlerë. E një njëri që nuk ka qmin vetë vetët të aj, nuk ka mundësi me pas edhe vlerë gjenetit për te. Për këtë arsye, ka thënë Ibn Hazm Rahimullah, edhe disa djetarë tjerë kanë thënë, njeri i menqër është aj i cili nuk pranën absolutisht qmim për vetën e ti pas gjenetit. Të të shpim s'ka mundam. Dyshe ja. Prandaj pejgamberi s.a.s. me këtë qmim i ka josh ashabët, qofë në për beteja, kër është dash me embrojt venë në ty në pejgamberin s.a.s. Me qëto i ka josh? Apo, se njërës shkëm bashkallaj, me elonë, me rahatije, me shpije, me dalë, me... E do në pejgamberin e zonë, po, i ka josh? I ka josh me këtë? I ka josh me brakti shumë gjëra me këtë? Javlen. Javlen për këtë. Me bë këtë javlen. Prandaj, të ndërëzër, besimtari, hynë gjennet, atëherë kur nuk pranën më ushit për kurgjë, pas për gjennet. E qështu kër e ki qmimin e vetë vetës, hynë gjennet me lene dhe gjellonë. Ajë që shitet, vëllaj, për grushtat caktum, për pretimet caktumet, shkutat, nënqmoat, për dhoset, për buzet, veç. Kjo s'po flasë për gjennet, për ta po flasë. Qëfar qmimi ka? Për shambull, ajë njëri që për shambull drogohet, fatkeqësisht për rritë droga, lojve të ndryshme, ma dje dhe tek adoleshentët fatkeqësisht. Apo, ajni që drogohet, pastaj ato që e përfrin prej
pasaj s'ka me e ble, do të me shku me vjedh, në nëqmim, rëzikim. Për çka? Hajt njëri që e pin drogën, hajt që e pin alkoholin, pasaj përplasit udhve, e bën vepra që fëmija qesh me te, apo e në nëqmën vetën e ti. Qëfar qmimi ka kë? Për, nësë për e vlerësojmë, aj, për vetën e ti, qëfar qmimi ka? Ose për të kësaj, njerë që besojnë në besytni, besojnë gjëra palidhja, teori të dështuara, qëfar respektja ka po mendi se ti kënjëri të besojnë këtë sanë Allah? Allah, qëfar respektja është kjo? Palidhja. Në gjëra, pa asë një argument, pa asë një fakt, vëllaj, nënqmim për njerin është me besojnë të sanë. Qysh do me shku në gjenet, me këtë nënvlerësim, me këtë përbuzje, me këtë shpërfile dhe vetës, fëtirë është Allah. Prandaj, qëmaj e vetën tënde, vlerësaj e vetën tënde, diri në atë shkallë, sot thush, s'ka dunja që më pagunë mua, më di hava. Absolutisht, veç një qëmime ka mënë, gjenetin, që të shmime s'ka mënë, që kjo shkën gjenet, që kjo e blenë me vetën, që shka thonë zote gjenet gjelalu, hava.